Mirë se u rikthyet në Wake Up. Vazhdimisht në telefonat tuaj mund t'ju ndodhë që t'ju bien telefonata me prefikse të vendeve që ja edhe Dubai për shkak. Jo, edhe s'do t'ju shkonte mendja, tipit Azerbajxhani, Bielorusia, Lituania, Letonia, tipit prefikse tipit 375, 371, 370 apo vende të Afrikës si Arusha, Mugubu, edhe vende të cilat janë Unë ende presa telefonat. Si Mugabi. Jo Mugabi. Gubabi. Uganda. As Mugabi, as Mugubu, as Umami. Mugu. Tani duke mbetur tek vendet të cilat janë shumë larg nesh, ti do të thuash gjithë secili prej nesh ngre pyetjen çfarë drejtin duan që më marrin mua në telefon. Atëherë jemi përpara një skeme mashtrimi, për gjithë ata të cilët nuk e kanë kuptuar ose kanë pasur tentativën për t'i marrë mbrapsht numrat dhe juve ju kujtohet koha zileve, që thjesht ju bënin zile brrr. Dhe pas ju bën zile ti shek një numër të humbur apo një telefonat të cilën nuk e ke pra nuk e ke hapur, tenton të marrësh mbrapa, dhe tarifimi rrjedhimisht pastaj është shumë i lartë. Aty le të themi që e keni ngrënë. Aty e keni ngrënë sepse pastaj ti kupton që oferta iku. Pse? Sepse realisht gjithë parat ose pjesa më e madhe e parave ikin qoftë edhe vetëm për një thirrje. Nëse autoritetet që ne kemi do duhet ndërhyjnë për këtë gjë, do t'interesohemi vetëm pas pak. Po fillimisht do nisim bisedën me Gent Selenicën, i cili është themelusi i babunit. Mirëmëngjes Genti. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Genti po aq e njeh shumë mirë këtë pjesën e komunikimit nëpërmjet platformave që nga telefonia deri tek platformat digjitale. Kështu që e analizojmë. Për një çast në dyshë do thoshte e njeh shumë mirë këtë skemë me mashtrim. Disha të bëhet e ke përdorur ndonjëherë? Kam përshtypjen që për të njohur një skemë mashtruese, do të jesh pak mashtrues vetë, jo? Jo detyrimisht do duhet të jesh mashtrues, po do duhet të jesh pak i zgjut vetë edhe ta njohësh se si të tjerët përdorin këto grepat. Mund të jesh naiv si puna jon, që realisht ta kupton ose që ta peshkohemi nga ndonjëherë. Peshkohemi ose ta kuptosh ti ta marrësh vesh i fundit ti. Ta dëgjosh ta fusin vetë ta marrësh i fundit. Atëherë, jemi në këtë situatë. Shumë shqetësohen, do ta shohim edhe nga komentet e gjithë atyre që na kanë shkruar në Facebook në Wake Up. Ndërkohë pjesa tjetër pastaj nuk e din. Kjo është fiksi si thënë një skem super e zgjuar, që normalisht në fund të ditës ngjerë një skem mashtrimi. Si funksionon këto shtete që ti përmende? Kanë nga ana legjislative, si puna e AKEP-it, siç AKEP-i tek neve nuk janë mirë të rregulluara, okay? Kështu që çdo njeri mund të blejë çdo lloj numri. Për shembull, këto personazhe që kanë këto numra, kanë bler disa numra dhe çfarë bëjnë? Në fakt, për Lituanin dhe Letonin do habitesha se janë vende të cilat kanë një lloj standardi. Okay, nuk janë. Jo, po nuk ka lidhje. Kjo thjesht nuk janë fjala vjen Estonia, por për shembull, në rastin e Shqipërisë ne kemi shumë mirë të rregulluara normativat që ka që menaxhon AKEP-i dhe brenda Shqipërisë është pamundur ta realizosh këtë gjë. Ata kanë shfryzuar hapësirë. Po, kanë shfryzuar hapësirat e këtyre shteteve që nuk kanë një legjislacion të definuar mirë. Dhe çfarë ndodh? Duke bler këto numra, ato bëjnë telefonata me një kompjuter normalisht, numrave random, kanë gjetë database-in shqiptar që është lehtësisht i gjetshëm. Pikërisht është një nga problemet që numrat në Shqipëri shiten me 5 lek. Kështu që këto persona kanë gjetë këto numra. Dhe çfarë ndodh? Në momentin që ai bën telefonatën, çdo shoqëri telefonike ka step charge, që është 30 sekondat e para ai mund të marrë sa lek të doj. Okej. Okay? 100.000 lek për shembull. Okej. Okay. Çfarë rëndësie ka? E kanë vënë ata një vlerë të caktuar. Dhe çfarë ndodh? Në këtë moment ata kanë ble një me këto kompanitë në Lituani, çfarë rëndësie ka? Kanë një kontratë për të cilët minuti kushton 1000 lek për shembull, okay. Po të marrë kot një shembull. Këto e vën 100.000 lek. Okay. Dhe fitojnë 99.000 lek. Domethënë ata nuk po bëjnë asnjë gjë tjetër përveç se një model biznesi i cili bën që ti thithi komplet lekët personit, e kupton? Pastaj në momentin që vjen treqja e lekëve, ata lekët i treqin pa asnjë lloj problemi, sepse ata thjesht kanë një kontratë me shoqëri telefonike. Gjithçka është ligjore thua ti. Është gjithçka është thjesht shumë e zgjuar, e kupton? Shumim, tani si mund të bllokohet kjo situatë? Kjo situatë mund të bllokohet vetëm nëpërmjet, të themi, denoncimeve që mund të vinë nga Shqipëria kundrejt këtyre shteteve dhe të bllokojnë gjithë telefonat atyrse nga këto vende me këto numra të caktuara. Okej, bëni kujdes, është e vërtet nuk keni asnjë çungjaje, asnjë hall apo gocteze nëpër këto vende që befas ku kuptuan për ju. Është një aplikacion që quhet Truecaller. Pjesa më e madhe e kanë të instaluar.
Dhe që ndodh, gjithë se cili në përmjet True Colorit është kontributor për të gjithë pjesën tjetër, atyre që janë përdorus. Sa më shumë përdoret, aq më shumë rritet numri i individve që informacionin. Sepse vazhdimisht del që or scam, pra o është një numër i cili është numër interneti, ja, numër inekzistent që si kanë njerëzit. Mm-hmm. Ose është një skem mashtruese. Pra përgjithsisht ka ca aplikacione të cilat ta të paralajmëron kur vjen telefona ata, të thonë që ki kujdes, po vërtet, e vërtet. Sa po këtë do duhet të jesh pak i dhënë pas teknologjisë. Sa veta mundet rrjedhimisht të mashtrohen? Shife, apo të peshkohen? Dikush që e ka nisur si skem, un kam përshtypjen që ka bërë një studim tregu fillimisht dhe ka kuptuar që me gjas mund t'i kthehet investimi. Po kjo është tipike, është ata shfrytëzojnë kuriozitetin e njeriu, domethënë. Për shembull, mua më ka rënë ai numri, nuk i kam rënë ndonjëherë mbas. Çështje numrash, marrin 1 milion veta, 2% do bien brenda, është si punë marketingut. Pak psikologjike që nëse dikush po na merr nga jashtë dhe nuk e kemi kapur në ato momente, themi nëse dikush ka hall do marrë prap. Nuk e di si e ka Lituania. Lituania thotë çka ke kushje të ndihmoj. Po ne kemi. Jo, po ideja është këta i bien disa herë, i bien disa herë, i bien 2-3 herë edhe normalisht jemi umane, kupton? Një njeri mund një të bëhet kurioz. Jemi umane, nuk do të çdosh. Prandaj po them që është një skem shumë e zgjuar dhe kanë shfrytzuar pikërisht këto vrimat e errta të trurit tonë që bëhemi kurioz edhe për gjëra shumë të vogla. Po si do denonsonim ne? Ku do denonsonim këtë? Përveç se është bërë mediatike edhe njerëzit po diskutojnë dhe po vijnë në alarm. Po këto kanë të bëjnë me janë ligje ndërkombëtare, janë konvente ndërkombëtare midis kompanive të telekomunikacionit, vetëm AKEP-i me ato mund ta zgjidhë, domethënë. A shohim pak komentet edhe më një herë pastaj shkojmë tek AKEP-i, sepse po na prerën telefon një nga specialistët e AKEP-it. Megjithatë fillimisht shohim komentet. Komentet pasi ne kemi shkruar në Facebook se fundi qytetarët kanë rënë prej një skeme mashtrimi i thirrje telefonike, numrat huajt përdorur dërgojnë zile, pastaj nëse ktheni telefonatën, kjo që po ju thosha, tarifoheni mbrapsht në mënyrë të frikshme. Edhe rastet të cilat na kanë shkruar janë. Anesi thot, po më ka ndodhur mua ndërgoj zile një numër prefiks nga Slovenia. Un kisha minuta të falas me numrin e shtetit, e mora në telefon dhe më hapi me zilen e parë. Dhe më mbajti një minutë në linjë, nuk flisë asë njeri. Bosh. E ka mbajtur një minutë? Po. Po. Dhe pasaj e ishë mbyllur. Po mirë, në rastin kur ke oferta që... Vetëm lekët e ofertës ndërkombëtare të merë, jo shqiptare. Dhe me të ato minutat përkthehen në para për këta persona. Po, ka një vlerë ato, si diskutohet. Kristos thot, një shoku tim i bën të zile një numër telefoni me prefiks Tiranë. E mora dhe unë telefonin mbrapshtot nga telefoni im me numër gjerman. Dhe më tha se prenotimi për në restorant X, nuk e mbaj mend tani, është kryer me sukses. E bla bla bla, ishte një zë femër shumë tërheqës. Ishte e vërtet. Se ne vazhduam mua betin thotë. Ajo mbeti, unë e pyeta përsëri, na ka treguar një histori. Nëse dini. Kur kanë parë sa llogari kanë pasur, kanë kuptuar që ka qenë grabitje, pra janë harxuar parat. Dikush Hilda thotë numri tim vazhdimisht i binte një numër, madje numri ishte me prefiks nga Afganistani. Në Viber thot më ka ndodhur para 10 ditësh, kurse në telefon para 3 ditësh numra tjetër nga Estonia dhe Letuania. Mm-hmm. Po më ka ndodhur dhe mua konkretisht, një numër ishte nga Somalia, po unë fatmirësisht nuk e ktheva mbrapsht se nuk kam asnjëri në Somali. Ishte i qartë domethënë, edhe dinë shumë që s'kishte si ti dilte dhe fati për shkakun në Somali. Ata shkruan, më ndodhi mua thot, po ishte prefiksi Bielorusis, nuk e hapa i bëra blok. Më dërguan zile me një numër tjetër, nuk e dëgjuan. Se kur vjen nga Moldavia, Letonia, sigurisht tu ndrohesh pak. Është sigurtë, do jetë ndonjëra më ka parë në Instagram. Mos i bie të mirës me shkel më një sekond. Mos më ka parë në Instagram. Okej, okay, shkojmë tani tek zoti Altin Rapaj, i cili është specialist në AKEP. Mirëmëngjes zoti Rapaj. Mirëmëngjes zoti Rapaj. Dëgjojmë? Ado. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ne e nisëm debatin. Po, dëgjoj atë. A keni nisur ju hetime lidhje me këtë rast zoti Rapaj? Po, javën e kaluar kur ka dalë në media, ne kemi kërkuar nga tre operatorë celular informacion lidhje me këtë fenomen. Dhe aktualisht të rezulton që kjo quhet është skem mashtrimi, si që studuat dhe në studio. Mm-hmm. Është bëhet nga mënyrat më të ndryshme, vjen nga kryesisht me kode ndërkombëtare. Dhe kodet janë, mund t'je nga shtete nga më ndryshme, që nga shtete të vendet Karaibebe, apo të ishëve të... Kur thoni kode, i referoni... Kode ndërkombëtare. Prefikseve, oke. Prefiks ndërkombëtare. Apo dhe nga Lituania, apo Letonia, vendet të bashkimit Europian, që tha në studio. Mm-hmm. Gjithsesi, kjo është një fenomen, apo një skem mashtrimi, që nuk ka dalë semi kote fundit, në të muajt e fundit, ka vite që ekziston.
vite që ekziston, por dhe nuk është vetëm për Shqipërinë, është për shumë vende, do aplikohet në pothuajse në gjitha vendet e botës. Por ndodh që është pasere, shpeshherë targetohet, fokusohen drejt një vendi të caktuar. Në dhe mund të marrë më shumë për masat të më dha në momentet saktuara. Pra e duke në thënë kjo është si me të ra gripi ty edhe në një periudhë do të heqesh ti tani se kanë... Për njerëzit është. Kanë vu në shënjesër Shqipëri. Jo, jo, okej, okay, jo. Qëndrojnë pak tu. E njerë, këtu është që përdorën skemat janë nga më të ndryshme, ka dhe e ma që të One Ring Camp, skema shtrimi, apo dhe Wangiri, që vjen që nga japonishtja më stonë operatorët, apo shpjegimet, pra që bëhet një thirrje dhe më së ndaj mbyllet telefonata, në që pale thirrur të marrë call back, pra të bëhet të thirrje në mbrapa, e cila pastaj rezulton një thirrje dhe një numri në një vend të ndë shtetit pra të huaj, dhe me thirrje premium rate, pra sikur do të marrësh 0900, atë okay. Thirrje me tarif shumë shumë të lartë. Qëndrojmë pak këtu, ku hyn Akepi, me sa gjasë mundet që si institucion të kërkoni kompanive celulare që të blokojnë këta që i quhen numrat të dyshimt, pra që të blokojnë që në hyrje? Që në hyrje, se cili operator, ne kemi por informacion, se cili operator ka masa mbrojtëse, anti-fraud që quhen, për tjire tila. Për tjire tila që vjen apo të quhen modifikim të CLI-s. Shpesh ta, këto që bëjnë do s'ka mashtrimi, mund të marrin numra nga vendet saktuar, por masandej bëjnë ndryshim të numrit apo të kodit të CLI-s. Pra dhe rezulton që numri që ndiqet mund të shkohet deri në fund, faktikisht është numër i ekzistent. Pra nuk ekziston asnjë pajtimtar të shtetit përkatës. Okej, okay. Tani vjen tek operatorët kanë masa mbrojtëse dhe këto është detektohen apo kur del në që një numër është i tillë, pra që bën të thirrje për të marr para me skema mashtruese, atëherë ky numër bllokohet. Okay. Mirë, po që tham këto dha po thave aty, themi këto skema janë si thuash mashtruese dhe ato gjenerohen kryesisht nëpërmjet makinerive. Ti mbyll një seri numerike apo një numër saktuar apo dhe një seri numerike saktuar, ajo fillon me një seri numerike tjetër apo me. Tani vim tek një diskutim që do dilim se s'bën, që ka të bëjë me dhënien e informacionit për numrat tan dhe jo vetëm jashtë që siç po na thot agenti me shumë gjasë i gjen edhe blie numrat ose për shkelin e privatësisë do të ndajë. Por nga ana tjetër, edhe gjithë atyre cilët kompanive të cilat janë operojnë brenda tregut shqiptar që mund të marrin 280 herë në ditë për ofertat e tyre të teleshitjes, shitjes, marketingut, formave nga më të ndryshme, kur realisht kur ke bër kontratën me kompaninë, në çdo rast nuk e ke autorizuar që të përdoret nga palë të treta apo të katërta numre. Dhe ky kam përshtypjen që është një shqetësim i vazhdueshëm që ju e hasni ditë për ditë nga qytetarët. Si bëhet? Atëherë, s'pari nëse do të përqendroheshin tek ato thirrjet që vijnë nga jashtë shtetit dhe të cilat kushtojnë shumë para personave që bëjnë thirrje. Atëherë, për këto thirrje Akepi, ajo që do të publikojmë ne sot është që përdorues të para, rekomandimi parë që janë dhe regulatorët të vendet tjera dhe operatorët vetë është që të mos bëhen thirrjet mbrapsht, dhe këtyre numrave ku nuk njëhet kodi. Pra, ajo kurreshte që thuhet që kush më ka marrë, sidomos kur është një thirrje nga jashtë të vendit me kod ndërkombëtar, prefiks ndërkombëtar, nuk duhet ta bëni thirrje. Jo, jo, kam përshtypjen që nuk më kuptove. Edhe një herë. Numrat tan. Okej, po kalojmë edhe tek një sekund, për publikun me interes. Pajtimtarët të cilët marrin thirrje të tilla duhet të kontaktojnë me operatorin përkatës. Kryesisht janë drejt numrit celular, me operatorin celular dhe i thonë që ky numër pra është më ka marrë telefon numri i panjohur dhe kështu në këtë mënyrë ndihmohet operatori që e fut në listën e numrave të panjohur. Në rast se ka raste që pra ju keni bërë thirrje, atë përsëri do të kontaktoni operatorin tuaj. Pra pajtimtarit kontaktoj operatorin, pasi mund të ekzistojë mundësi që mos të kryhet pagesa drejt këtij numri në skemën e mashtrimit dhe që të shpëtohet dhe pajtimtari që mund të ketë kryer të thirrje. Pra ekzistojnë. Dhe rase nuk zgjidhet tek operatori, pajtimtarët janë të rekomanduar të kontaktojnë Akepin për çdo problematikë apo për mbrojtje. Tani dalim tek ajo që ju pyet. Tek problemi që ju thatë është një problem dhe aktualisht Akep mendon të adresojë gjatë këtij viti. Atë quhet krimi i një database për persona të cilët nuk dëshirojnë të thiren
nga këto kompani të telemarketingut apo të thirrjes. Pra, ekziston mundësia, siç kanë disa vende tashmë shkruar, që krijohet një databazë dhe gjithë kompanitë e telemarketingut dhe kanë këtë databazë dhe nuk mund të marrin telefon personat që janë në këto. Faktikisht, në formularët që kanë, themi përdorusit që në shkojnë, përdorusit ka parashikimi që duhet të marrin apo jo në telefon, por faktikisht nëse realizohet në praktika apo jo, është shumë e vështirë për të parë. Me të me realizimin e kësaj databaze, bazës dënash, ku regjistrohen gjithë pajtimtarët cilët nuk duan të merren telefon nga këto kompani, atëherë kompanitë janë detyruara, përndryshe ato përbëjnë shkelje të ligjit të telekomunikacione, po njëkohësisht edhe të privatësisë të ligjit në bazë dënash personale. Okej, zotin Rapaj, faleminderit, të uroj ditë të mbarë. Faleminderit. Pra do të ngrihet një databazë që nëse ti nuk do të kontaktohesh, nuk të kontaktojnë. Por deri tani çdo kush ka pasur drejt këtë numrin tënd se e ka gjetur shumë kollaj. Rrjedhimisht vet kompanitë telefonike, pra kush ofron shërbimin do të thotë që janë vulnerabël sepse listat me numra telefonash gjehen më njëherë. Nuk besoj se është pjesë e kompanive më shumë se sa pjesa e ligjit që nuk cënon askënd që ka një database numra, se numrat gjenden, nuk është se ja morë kompanisë të celularit. Por përdorimi i tyre do duhej i faktuar që të kishte një rregullim ligjet. Pikërisht. Të përbënte një mas. Pikërisht, dikush të ketë frikë që të shpërndaj numra sepse në momentin që ti ke shitur numra mund të vesh edhe në burg, e kupton? Si gjenden numrat? Kot për kuriozitet. Po, zakonisht. Cilat janë mënyra? Po ka sisteme të ndryshme që mirë të ishte mos ta thoni. Jo, për sa të mos edhe ja shtim ndonjëri të ndërmend. Do kupton nga ne, nuk do marr. Jo, un kam përshtypjen që nëse ka një skem edhe dihet. Për si dikush më të blej. Nëse unë dhe Eno kemi një biznes dhe duam të bëjmë një marketing të një gjë. Funksionon kështu, domethënë gjatë gjithë kohës njerëzit lënë numra kudo. Domethënë në dyqane, në shërbime, në. Dhe gjithmonë ka njerëz të cilët i shesin për 5 lekë një punonjë si lodhur, e shet për 5 lekë database-in e gjithë klientëve le të themi. 1000 numra këtu, 1000 numra atje, 1000 numra atje. Kështu mblidhen. Po kështu mblidhen. Nuk është që kompanitë absolutisht, po absolutisht kompanitë jo, absolutisht nuk e bëjnë sepse është kundra rregullave të veta, cënojnë biznesin e vet, është e pamundur. Dhe kompanitë është e pamundur të marrësh informacion për asnjë numër për vështëndit. Absolutisht. Në mënyrë kategorike dhe duhet të jesh i pajisur me dokumentacion, kështu që vërtet ne këtë kemi menduar kur kemi parë që prokuroria ka dashur të hetoj, domethënë ka kërkesë të veçantë dhe i shkon një departamenti të veçantë dhe është gjithçka rregulluar me ligj dhe e mbyllur. Më fal, po kur një kryeministër të dërgon një mesazh urimi, të çojmë ne në këmbë, domethënë kundër kësaj gjëje apo po ato preket privatësia aty apo jo? Po në këto raste, me të vërtetë, domethënë ka një sistem që nuk del me numra, apo jo, apo janë gjithashtu numra të regjistruar. Në çfarë sensi? Apo janë sistem automatik që i dërgojnë mesazhet? Jo, po s'ka si tjetër. Ka dhe sistem automatik. Po është prapë njëta gjë. Ose unë di që pajtohen dhe vetë kompanitë në të tilla raste. Prandaj prapë u them që duhet parë çik në mënyrë më detajuar. Po nuk del informacioni. Sepse ori kur ty të kërkohet përdorimi brendshëm me këtë klauzolën ligjore të kërkohet që prokuroria mund të marrë informacion ose mund të kërkojë informacion për numra. Shiku jemi tani, jemi që edhe një kompani e cila do të çesë ty shapka ta ka numrin. Pra tani o prokuroria o kompania shapkave, se kupton dot ti kompania shapkave. Por e njëjta gjë kanë ndodhur dhe me databazet e emailëve, domethënë njësoj ne e gjim veten të përfshirë. Numrat janë çik më sensitive dhe janë çik më i vështirë ti gjesh, po është njësoj. Megjithatë, edhe ne vetë sot jemi më të pakujdesshëm le të themi në ruajtjen e informacioneve, sepse numrin ton telefonit e vënë në rrjetet sociale, afishohemi me fusin e sajtë. Po, ka dhe sisteme automatike. Kështu që bravo, nga webi mund të sithësh numrat. Le të themi që në fillim ta mbrojmë vetë veten, pastaj pretendojmë. Sa u bë që s'na vinë më nga ato emailet, doni të zgjasni flokët për shembull? Jo, ato janë. Dgjoj, mos e ke fituar 1 miliard dollar. Bravo, nëse ka një email që sa vetë ka ngrën atë. Nëse ka një email që kurr nuk hoqën dorë, është që befas një kushërinë juaj ka vdekur në ato vende që ishin në Afrikë. Ju ka lënë 3 miliard dollar. Ato vende gurru bubaj. Tani unë them, ju ka lënë pasurinë. Unë them të më lini të shijoj pak të këngën që më pëlqen. Na fal se zgjat. Te zgjat. S'ka dëshirosh publiciteti? Pas publiciteti. E, Gerd, faleminderit.
që erdhën programin. Ju falenderoj shumë atë me kompaninë. Ndërkohë, ne do të ndalemi këtu janë lanet e radios se vim vetëm pas pak sa të shohim ti telefon. Ne pastaj kënga tjetër që ka qejf Ori. Bi, po me Bad Bunny dhe J Balvin, I like it. Flash në Top Albania Radio. Unë jam Doriana Lato, këtu janë lajmet e orës 8. Majoranca e Tiranës kalon sot një sprovë politike votash në kuvendin e Shqipërisë si duhet të miratojë disa ndryshime në ligjin për statusin e gjyqtarëve e prokurorëve. Për këtë nevojiten 84 vota, prej të cilave 76 socialistët i kanë, ndërsa për pjesën tjetër po negociohet edhe me deputetë të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në mungesë të organeve të reja të drejtësisë, ligjvënësi duhet të ndërhyjë për emërimin e magjistratëve që mbaruan studimet këtë qershor, si dhe për të dhënë mundësi shkollës së magjistraturës të hap aplikime të reja në Vjesht. Serbia do të çojë në referendum çdo akt që ka lidhje me Kosovën, kështu shpreh gjatë një vizite në Zemun presidenti Aleksandar Vučić. Kreu i shtetit serb theksoi se aktualisht nuk ka propozim për një zgjidhje të përhershme të çështjes, por Vučić u shpreh se çdo ndryshim kushtetues që lidhet me Kosovën do të përcaktohet nga verdikti referendum i popullit serb. Italia nuk ndal në qëllimin për të ndalur valën e paligjshme emigratore nga Afrika. Ministri i Brendshëm paralajmëroi një tjetër masë shtrënguese. Matteo Salvini ka vendosur mbylljen e porteve dhe praninë e misioneve ndërkombëtare. Këtë masë ministri italian i punëve të brendshme tha se do t'ua propozojë homologëve të tij në samitin e 12 korrikut në Innsbruck të Austrisë. Spanja gradualisht mund të shndërrohet pikalimi i ri zgjedhur nga emigrantët që vijnë nga Afrika pasi rrugët e tjera janë duke u mbyllur, kështu paralajmëroi kreu i Agjencisë Evropiane të Rrojeve Kufitare dhe Rrojeve Bregdetare Frontex. Fabrika Legeri theksoi se rreth 6000 refugjat kanë zbarkuar në brigjet spanjolle vetëm në qeshor, ajsa kanë mbërritur në të gjithë 6 mujorin e parë të 2017-s. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.